Edi Ramosi nxjerri mbrojën, premtoi se do t'ulte çmimet e ushqimeve shqiptarëve, por LSI ka denoncuar me zë dhe figurë një mashtrim shumë flagrant të kreut të qeverisë dhe të Partisë Socialiste me rëndësi etike për qytetarët, një premtim që u harrua. Nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili ka publikuar video në vitit 2013, kur Rama dëgjohet qartë me këtë shënim. Ja si gënjente kryeministri ose kryemashtruesi edhe për bukën e gojës. Kryeministri kishte premtuar të bënte zero të vëshën për ushqimet e shportës. Ushqimet e shportës janë mbietesa e qytetarve. Gënjeu, nuk e mbajti kur premtimin. Kush e beson më kryeministrin ose kryemashtruesin e ka problemin vetëm me veten dhe me asnjë tjetër, ka përfunduar Vasili.